Shikues, ora verore, ju përshëndesim nga një tjetër qyteti mrekullueshëm i Shqipërisë, siç është ai i Vlorës. Ashtu siç edhe kemi thënë që do të jemi në shumë vende dhe qytete të bukura të Shqipërisë, duke i prekur më nga afër turistët, vende të bukura, gjithashtu aventurat tona si dhe nuk e di çfarë. Feride, në fakt unë me frikë jam rikthyer në Vlorë pas një eksperiencë vitin e kaluar me ora verore në sezonin e parë, pas disa kamerave të fsheta, vox popeve, por gjatë këtyre ditëve kam mësuar që vlonjatët dashurinë e tregojnë me dhunë. Ndoshta, nuk e dim, por sa po kemi mbërritur këtu, normalisht na kanë falur shumë dashuri, apo jo, Roni? Të themi të vërtetën, mos t'i gjykojmë shumë, por na kanë falur shumë dashuri, sa po mbërritëm pikërisht këtu në vendin ku ne ndodhemi, dhe do japim më të mirën tonë me materialet tona. Në fakt, dashuri dhe energji pozitive do mundohemi t'ju japim në insertet e përgatitura nga unë dhe Feridja në reportazhe të ndryshme në zona historike që bëjnë historinë e Vlorës, por edhe vendit, si dhe personazhe të njohur të Vlorës që janë shumë, por edhe të ndryshëm që zgjedhin të pushojnë në Vlorë, apo jo, Feride? Patjetër që po. Siç edhe ne kemi zgjedhur të pushojmë diku, apo jo, se përveç punës ne jemi të akomoduar tek Hotel Krali. Në Kral Hotel, një prej investimeve më të reja në qytetin e Vlorës, Kral Hotel ka hapur dyert për orën verore, por edhe për dhjetra e qindra turist. Ne kemi pak ditë që e shijojmë dhe po shijojmë në maksimumin e mundshëm, kështu që faleminderit Kral Hotel për suportin e ora verore. Kështu që shohim materialin për Kral Hotel. Miqtë ora verore, jemi zhvendosur në një tjetër destinacion dhe rrugtimi jonë vazhdon. Kral Hotel ka hapur këtë sezon dyert për stafin e këtij programi ora verore, por dhe për dhjetra e qindra turistë që vizitojnë këtë hotel ndoshta për herë të parë. Por çfarë rezervon dhe surprizon Kral Hotel për pushuesit që duan të kalojnë ditë të qeta dhe të bukura gjatë sezonit të nxehtë të verës dhe jo vetëm? Për të njohur më gjerësisht me Kral Hotel, do të mirëpresi dhe do të flasi më tepër e zonja e shtëpisë, le ta quajmë kështu, menaxhere e përgjithshme e këtij ambienti shumë interesant, Anisa Cena, përshëndetje, si jeni? Mirë. Sezon të mbar një herë. Shumë faleminderit. Sezoni duket i mbar në fakt. Duket i till për gjithë shikuesit që duan të vizitojnë Kral Hotel dhe kanë ndërmend që ndoshta në verë, ndoshta më tej gjatë verës, duan të kalojnë një natë ose më tepër në Kral Hotel. Pse duhet vinë në Kral Hotel? Në ambientet duken që ofrojnë shumë çka. Po, ambientet, ne jemi një kompleks, të themi, global, do të thonë që përfshin shumë ambiente të ndryshme. Ne nuk shesim vetëm dhoma, por shesim pushime, shesim eksperiencat e njerëzit. Dhe ideja e ndërtimit të këtij hoteli ka qenë pikërisht kjo, domethënë të shprehim pritjen e vërtet shqiptare, gjithmonë domethënë me një filozofi pak më të hapur, internacionale, ndërkombëtare, domethënë. Dhe këtë jemi munduar ta përcjellim nëpërmjet disa ambienteve që kemi krijuar këtu në hotel, domethënë përveç akomodimit, bar, restorant, pishinës, pishina gjysmë olimpike dhe për të rritur dhe për fëmijë, domethënë. Kemi munduar të ofrojmë dhe një, të themi, një muze të përhershëm që quhet Oda Shqiptare, domethënë, dhe kemi instaluar me shilte, me objekte të ndryshme të vjetra antike shqiptare, në mënyrë të tillë që për nuk shpoheshim vetëm dhoma, po shesim eksperiencën e vërtet shqiptare, domethënë, traditën shqiptare, kulturën shqiptare. Hoteli është një vetrinë shumë e mirë për të huajt, për të njohur me kulturën tonë. Në fakt, ajo çfarë unë vëre është mjekpritja e stafit, ambientin ngrohtë që ndihet, por edhe shumë pushues dhe vizitorë të huaj. Po,
Është e vërtet, do më thënë target jonë në përgjithësi janë familjet, familjarët, sepse dhe struktura e hotelit është e ndërtuar në mënyrë të tillë që t'i ofrojmë akomodim edhe fëmijëve, duke filluar do më thënë duke parë, duke që nga pishina do më thënë, dhe kemi shumë klientel të uaj, po përgjithësisht është një treg që na intereson, por është thjesht rastësi, domethënë, nuk është se ka qenë objektivi jon, domethënë të huajt, kanalet e shitjes janë të njëjta për shqiptarët dhe për të huajt, por ata janë afruar më shumë tek ne si gjithsesi nëse popull shpesh të huajt i marrim shembull nëse ato blejnë diçka ose konsumojnë diçka, ne mundohemi ti kopjojmë në një farë forme. Sa i përket odhës shqiptare, sa e vështirë ishte ta krijonit për të mbledhur gjithë ato objekte të vjetra dhe çfarë përmban aty, çfarë ka? Po, unë kam bërë personalisht një itinerar, do me thënë, në gjithë Shqiprin për të kapur në për tregjet e vjetra, do me thënë, të Beratit, Krujës, Shkodrës, për të kapur disa objekte të vjetra dhe për të sjellë këtu, do me thënë, te oda shqiptare, duke filluar që nga qylymat që ka marrë në Krujë, për shembull, dhe ka qenë pak e vështirë, sepse janë objekte të vjetra që ne përgjithsisht dhe objektet e kohës së, të themi, komunizmit, i kemi hedhur poshtë, të themi, dhe është pak e vështirë, domethënë, të gjesh akoma ato familjet që i kanë të mbajtura akoma mirë, domethënë, në shtëpitë tyre. Dhe në këtë sens, na kanë ndihmuar shumë miqtan, familjar, domethënë, ose edhe nga jashtë, që kanë dashur të kontribuojnë me sa do pak, do me thënë me një radio të vogël, me objekte të vogla, me një abazhur të vogël, të asaj kohë, do me thënë, dhe na i kanë sjellë këtu në hotel. Do me thënë, është kontribut i gjithrave trevave shqiptare, të themi, dhe Kosovës, gjithashtu, dhe i miqve tanë, do me thënë, këtu rreth e rrotull vëndit që na kanë sjellë disa objekte. Këtu ndodhemi në një prej suitave të hotelit Gjigant, ku për më tepër do të na shpjegojë Anisa. Po, kjo është një junior suite, në fakt, dhe është organizuar, është gati 37 metër katror, me balkon, kemi dhe jacuzzin këtu, që mund të shikosh, ndërkohë që po shijon jacuzzin, mund të kemë një pamje të mrekullueshme të detit dhe të qytetit të Vlorës. Kjo është një vlerë e shtuar, të themi, në suita dhe junior suita tona. Klienti gjithmonë pyetja e parë që ka dhe kurzitë është çmimi. Sa varion çmimet ose më saktë çfarë ofertash mund përfitojnë tani gjatë sezonit të verës? Po, atëre, normalisht ne me çmimet jemi në tregun, mesatarisht në tregun e Vlorës, duke filluar nga 65-70 euro, domethënë, për pjesën e junior suite dhe suitave. Ne kemi një ofertë shumë të këndshme që ka të bëjë me në qendër, në objektiv jonë është mirëqenia e personit, well-being, dhe në fakt oferta quhet well-being weekend, ne ofrojmë weekend, minimumi prenotimit 2 net. Një çift që merë suite ose junior suite për 2 net mund të bëj një masaj, couple masaj, masaj në çift të ofruar nga ne. Sepse ne na intereson mirëqenia dhe relaksi i personit, i njerëzve që vinë këtu. Pra këtu jemi në ambientet e jashtme të hotelit, ku kemi dy pishina që njerëzit mund të shijojnë gjatë qëndrimit të tyre në hotel. Kemi pishinën e madhe që është gjysmë olimpike, është 23 metra e gjatë dhe 2 metra e 10 e thellë. Kemi dhe pishinën për fëmijë,
që është e ullët 50 cm, ndërkohë që prindrit mund të rinë në hijen e çadrës, fëmijët mund t'i lëm pa merak, do me thënë të shijojnë dhe të luajnë në pishinë. Ndërkohë që njerëzit që ndrojnë në pishinë, ne kemi mundësinë, kemi ofruar dhe një shumëllojshmëri gatimi në restorantin tonë. Restoranti ka larmishmëri mesdhetare, ka tendencë italiane, tendencë shqiptare, guzhinën shqiptare, do me thënë të lidur me guzhinën turke. Shefi është, ka një, Fadili ka një eksperiencë prej 20 vjetës, që është në tregun e Vlorës, do me thënë që bën guzhin, dhe është super ekspert në trajtimin e peshkut, në trajtimin e mishit. Dhe ëmbëlsira është diçka që ne, do me thënë, në fund si është tamam pas një dreke të mirë, ëmbëlsira është jo pak e rëndësishme, do me thënë, dhe është pika jonë e fortë ëmbëlsirat. Kemi vërtet një shumëllojshmëri të madhe ëmbëlsirat që vërtet juftoj, do me thënë, dhe t'i shioni dhe t'i provoni. Pas një dite që mysafirët tanë kanë marrë rrezet e diellit, janë kënaqur në pishinë, janë lodhur, mund të vend të shijojnë masajet që ne ofrojmë, masaje relaksuse dhe masaje terapeutike. Janë masaje vërtet që të fusin, të bëjnë të hysh, do me thënë, vërtet në botën tënde, shpirtërore, relaksuse dhe del komplet njeri tjetër, do me thënë, pas masajit. Uroj të keni shijuar gjithçka të përgatitur për Kral Hotel. E pe ferite, mirë kisha bërë punën për të treguar çdo gjë të rëndësishme dhe të bukur, megjithëse të gjitha gjërat të rëndësishme ka Kral Hotel. Patjetër që shumë bukur ke treguar atë çfarë Kral Hotel ofron, sigurisht dhe ne atë çfarë dhe ne kemi shijuar në ambientet e Kral Hotel, kështu që e falenderojmë dhe me sa di unroni çfarë kemi për të shijuar tani tjetër? Një banana era? Një banana era, më saktë, e cila është zgjedhja e shqiptarëve prej 26 vitesh në tregu vendas me një shpërndarje të lartë në territorin shqiptar, e cila është zgjedhje për fëmijët dhe për të rriturit ferite, por edhe në këtë ditë të nxehta për të bërë ndonjë koktejl, se ngelëm duke u çorientuar me kamera, se ka kaq shumë njerëz që janë mbledhur këtu, një publik i madh këtu në zemër të Vlorës që na ndjekin, na bëjnë foto, video, kështu që faleminderit gjithë ju që jeni këtu vërdall. Kështu që faleminderit dhe banaera që ne jemi ne në këtë ditë të nxehta. U lodha Feride.